Jesus mon portez din cam chem for me curăștar ani e de tret le șoia un bita ne to toia si marinară jda șurin vieia on păr brieta. Temperaturat e larta të kësaj të diele bën që shumë njerëz me zi ta presin atë e të ikin vapës duke ju drejtuar plazhit për të gjetur sa të pak freski në Bregdet. Plazhi Durrësit sot ishte me të vërtet vendi ku njerëz të shumtë kishin vendosur të kalonin ditën në një mënyrë disi më ndryshe nga ditët e tjera të javës. Rrezet e diellit shndrisnin sikur më parë, por prandetit forca e tyre dukej sikur ishte më e dobët dhe padyshim që në mendje të vinë vargjet e një poezie të mirë njohurit Dritoro Agolli të titulluar Plazhi. Që kjo hata e madhe që bëre o plazh, të gjithve robat, si fletët e pemve u ahoqe, i lela kuriq i shtrive në shesh pash më pash dhe qet në skarën tënde të nxehti poqe. Kështu ishte plazhi Durrësit sot, plot njerëz që ecnin, luanin, qëndronin në çadra, ndërkohë fëmijët krejtë të shpenguar luanin pa fund, si kur e gjithë bota ishte e tyre. Plazhi e ka këtë veti, i bën njerëzit bashk, i bën të duken një lloj të pafuqishëm para diellit, i bën të përpiqen një lloj të freskohen në ujin e kripur të detit. Ndoshta një pjesë të mirë të këtyre njerëzve, dita e hënë do t'i kthejë tek rutina e tyre e përditshme, shtëpi, punë, punë, shtëpi. Megjithatë, fundjava tjetër vjen shumë shpejt dhe ata përsëri do të takohen në plazhin e Durrësit.